Rahoveci ka shënuar fitoren e dytë sezonale pasi të shtunën mbrëma mposhtë Lipianin me rezultat 96-63. Në këtë fitore të vreshtarve, vetëm 3 basketbolist realizuan pikë dyshifrore, kurse më efikasi ishte Javis Howard me double-double prej 18 pikëve e 10 kërcimeve. Arjan Çolaku luajti me 17 pikë e 5 asistime, kurse LG Boothit i mungoi një kërcim për double-double, pasi kontribuoi me 15 pikë e 9 kërcime. Tek Lipiani po ashtu 3 lojtare përfunduan ndeshjen me pikë dyshifrore. Kontribut identik po ati dyshja Simuel Zastoki nga 22 pikë së cili. Mirë po fundori fantastik dhe i talentuar Stoki duelin e përmbylli me double-double prej 22 pikëve e 10 asistimeve, duke kërcyer edhe 7 herë dhe ishte në prag të një triple-double. Paraqitje solide pati edhe Egzon Hasani që për 22 minuta lojë shënoi 10 pikë. Sa i përket rrjedhës së lojës, Rahovecia dominoi tërësisht, duke krijuar epërsi prej 13 pikëve pas çerekut të parë, 28-15, kurse në të dytin Lipiani duke i falendëruar shënimeve të dyshës Simuel Zastoki, nuk lejoi disavantazh më të madh se 17 pikë, pasi skuadra ndërsa shkuan në pushim me rezultat 49-32. Epërsia krijuar nga Rahovecia në 20 minutat e para të duelit e bëri të pa mundur që Lipiani të bëjë rikthim eventual në rezultat dhe në dy qere këtë arshëm vendasit në mënyrë graduale shtoni në përsi 70-46 pas 30 minutave dhe në fund 96-63. Ishte kjo fitorja e dyte Rahovecit nga poaq ndeshje, ndërsa për Lipianin disfata e tretë. Në gjirun e 4, Rahovecë do të duhej të ndeshej me Trepçe në Mitrovic, po për shkak të ndeshjes me Klujën, ajo do të zhvillohet në një termin tjetër, kurse Lipiani e pret Ponte Prizrenin.